këtyre politikanëve që nuk ka thënë asnjëherë jo. Në të gjitha studiot e mia televizive, veçanërisht nga News 24 dhe tani në këto 3 vite në Fax News është edhe në një personazh i njohur për Faxin, për mua, për studiot e mia, por edhe për juve. Vjen nga selja e Partisë Demokratike, i themi mbrëma Kreshnik Collaku. Mbrëma Kreshnik, faleminderit për prezencën. Faleminderit që gjendesh brenda dhimbjes tonë me krahun e shtrirë, që është ndryshe prezencë. Rezi, faleminderit. Asaj është shpreha rakymorte u pam, por ne në fakt kemi parë edhe në ditë ndryshme, po faleminderit në mënyrë të veçantë që më ftuat sot. Faleminderit gjithë ju miqve të Faxit, sepse sot unë e konsideroj një privilegjë ardhjen. Për një arsye, Rezi. Një ndër fatalitetet, paradokset më fatale, nëse duket të njeriu në këtë jetë, është se mendon se do të jetë, të gjithë e dim që vdekja është një fatje na prej gjithëve, por asnjëherë se mendojmë dhe asnjëherë nuk jetojmë sikur mund të jetë dita e fundit. Dhe lëmë shumë gjëra pa thënë, lëmë shumë gjëra pa bërë. Ato gjërat e mira që kemi i duket sikur i kemi aty dhe përgjithsisht na ndodh që kur diçka e mirë apo njeri i mirë largohet, vetëm në largësinë e tij fillojmë të kuptojmë vlerën që është vërtet. Dhe unë kam dhe prandaj po të them e bërë këtë hyrje për të thënë që realisht ju jam shumë mirënjohës sot se më dhatë mundësi të them diçka që mbase sa ishim gjallë, mendoja për ditë t'ia thoja Kasemit, por sa rita dot. Një mirënjohje. Për çfarë mirënjohje, Rezi? Paktën që kur u themelua ky televizion, por edhe më parë, edhe tek News-i dhe kur drejtonte Balkan Webin, Kasemi apo ku ishte Kasemi? Unë jetoj, unë ndihem prezantuar me njëri opozitës. Opozita në Shqipëri janë të vështira. Kjo jona, unë mendoj që ka qenë shumë e vështirë, por një ndër vështirësitë më të mëdha që një njeri që angazhohet në opozitë gjen apo ka kemi gjetur këto vite, ka qenë se vështirësia të merri madh i aksesit nëpër media. Eksakt. me të drejtë qytetarët akuzojnë politikën për shpeshere degraduar, shpeshere e jo e pastër, ku donë edhe e pisët, por rezi tje, unë nuk ka nevojë ta them ty, po publiku duhet ta themi. Por po ka që vështirë është edhe gjendja në disa media, apo në kultura medias. Në Shqipëri, kjo është fakt, sot për hirë të këti burit nërshën për cilin jemi këtu të përkujtojnë, duhet të themit vërtetat. Media shqiptare është përshkon drejt një modeli korruptimi, herë mbas here kalon edhe vetë politikën. Ti e di, dhe unë e di, po njështë duhet të dinë se po ai sa ka korrupsion në politikë, ka aq edhe nëpër media. Eksakt. Njerëzit duhet të dinë që ka televizione, sidomos nga këto të mëdhaja, të luksose, që mund të kenë aparatura, mund të kenë sofistikim teknologjik shumë të madh, mundësi financiare shumë të madh, por është një korrupsion i gjallë që lëviz. Njerëzit duhet ta dinë që ka politikanë që i paguhen të futen nëpër panele televizive. Eksakt. Ka gazetarë që paguhen të lejojnë të flasin apo jo X apo Y politikan. Nëpër televizion e ka lista njerëzve të cilët duhet lejohet të flasin dhe ka lista që nuk duhet lejohet të flasin. Dhe unë po e them shumë ndeshëm këtë gjë. Tani sa të vërteta. Jam dëshmitar i disa rasteve. E ndaj me ty këto. Dhe pikërisht në këtë shkretëtir një betejë shumë të madhe të jashtëzakonshme për të patur mundësinë për të thënë fjalën, gabim apo drejt, po atë fjalën që duhet ta thotë çdo kush që aktivizohet në jetë publike apo politike, në këtë shkretëtir Kasemi, media që ja i drejtonte, po e them Kasemi, sepse edhe dikuat, edhe në vëndet tjera kur ishte. Dhe sidomos, Faxi që ja i ngriti, ishte ajo pika e ujt në një shkretëtir të madhe, ku ti ndjeshe e lirë që të vijet, thoje, çdo gjë. Me Kasemi nuk ishe nevoj, as t'i luteshe, as t'a loboje, as të ndikoje, me Kasemin mjafton të një SMS dhe thoshte hajde. I thoshte njërë Kasem, jam i veshur keq, s'ka gjashtu si e hajde. Dhe për të gjitha këto orezi, unë jam shumë i nderuar dhe realisht u falenderoj që më dhatë mundësin që të vi këtu në vëndin që a i kryoj dhe të them faleminderit dhe mirënjohje Hysenbelliu. Për këta hapsirë të pa kushtëzuar që ju ka dhenë të gjithve, mua përfshirë të rast, por edhe shumë kolegëve të ndaj me ty këtë gjë, ndërkohë jam duke lexuar një
mesazh ngushëllues nga lideri I opozitës, zoti Basha, ndër të tjera thotë: "Por ne që e kemi njohur personalisht, Kasemi do të mbetet shembulli I njeriu të kurajoz, të sinqert dhe të drejtë për drejtë dhe një përkras I së drejtës dhe të vërtetës." I së drejtës dhe të vërtetës. Një shtas. Ndërkohë, në një tjetër mesazh, një tjetër profesorësi I opozitës, zoti Duka Gron, thotë: "Një mungesë që do të ndihet në fushën e medias pasi me Kasemi largohet një sipërmarrës I guximshëm dhe me vizion që I dha arenës publike një televizion pranë qytetarëve dhe të vërtetës." Pse I lexova këto dyja pasazhe mesazhesh, sepse janë pasazhe, sepse këto shkojnë paralel me atë çfarë në Kreshniku tha deri tani. Dhe këtu mendoj se në disa gjëra të vogla bëjnë diferencat të mëdha në të atyre që quhet spektri mediatik I një vendi. Gjërat e vogla janë të vërteta të mëdha që një ekran, një kamerë një ekrani I merr dhe I shumëfishon në eter, në funksion të informacionit publik, në funksion të informacionit të vërtet publik, të vërtet. Në funksion të informacionit brenda një teri informativ. Dhe ky është një mision, më besoni, ky është një mision që ka kosto. Ka një kosto të përditshme, ka një peshë të përditshme, një peshë që ndjehet nga reporteri I terrenit që është duke intervistuar njeriu në periferisë deri tek ai I majës së piramidës. Në rastin konkret të Hysenbelliut, në rastin tjetër të drejtorit, në rastin tjetër të shefit. Por është një kosto së cilës ti e shikon në sy ball për ball dhe thua: "Po, unë do të rrugtoj me këtë kosto mbi shpatulla, në funksion të informacionit, në funksion të informacionit vërtet. Informacion I cili duke qenë se është I tillë, sjell në studio, më besoni, lehtësisht të majtë dhe të djathtë, të qendrës së majtë dhe të qendrës së djathtë, ekstremistë të majtë apo ekstremistë të djathtë. Sepse është një habitat ku gjithë secili prej këtyre, të majtë, të djathtë, ekstremi majtë, ekstremi djathtë, gjen shtratin dhe shtrati është e vërteta që kumtohet." Kërkoj ndjes, bëra një përsiat e ti. Gjdo fjallë ndaj me ty, Rezi, dhe në mbështetet kësaj, apo në vazhdim të kësaj, ka bërë dhe sot përshtypi një fenomen në base I jashtë zakonshëm. Unë, sigurisht kam parë, kemi parë të gjithë në këto vite, janë larguar njerëz të rëndësishëm, njerëz publik, biznese, media, politike, apo publik. Nuk më ka ndodhur si asë një herë, unë nuk gjej do të një rastin gjashëm, një dhimbje kaq të gjerë të shtrirë si kjo që ndodhi në këto orë që kur u dha lajmi I largimit nga era të PS-së. Ka vërë. Nga të gjitha anët, ashtu siç e them, me mendime ndryshme, qendrime ndryshme, po ishte më e gjerë, unë nuk kam parë për një personazh publik apo politik paktën në këtë vend. Dhe mendoj që kjo lloj ndjeshmërie nuk do të jetë vetëm dhimbshuri për largimin e njeriu dashëm apo një miku. Por unë mendoj se mbasi të kaloj kjo ditë dhe të ngushtojmë të afërmit e ti, apo të qajmë atë largimin e njeriu kaq pozitiv, kaq të shamirës, duhet të hapur një debat I vërtet mbi medjen, rolin e medjes në këtë vend, modelin e medjes në këtë vend, dhe të garantoj faxnews-i, Kasemi, krijoj antimodelin mjerisht ku ne po shkojmë drejt hapësirës publike. Kjo liri për të qënë, ta thash dhe njerë, në çdo vend tjetër në vendoseshin mure, te dera Hysenbelliut hyej pa trokitur fare. Dhe unë besoj që edhe pse e vogël, e brisht, e varfër po të doni, po. Por ky është një model aq I madh të cilën ju që jeni në atë fushë, ne që jemi aktorë që ndërveprojmë me këtë fushë, mbase ikja e Kasemit dhe tash blen ato gjërat e blefshme që ne kujtohemi kur dikush ikën. Po mbase edhe me ikjen e tij, unë mendoj që është e meriton që ne ky debat të vazhdoj. Dhimbja, masi dhe dhimbja apo ngushëllimet kalojnë të jetë ky debat I modeleve të mediave. Hysenbelliu me këtë media krijoi një model që ishte antimodel, por që është ai modeli I duhur. Edhe pse I brisht po I duhuri. E them, ma beso, e them shumë I ndjer këtë gjë.
sepse jam I gati revoltuar me këtë kulturë mediale që ne tolerojmë apo që ne detyrohemi të përshtatemi. Kasemi nuk u përshtat, Kasemi nuk e toleroi. Dhe me fuqitë e veta, me këto mundësitë e veta që keni. Është prodhoi një ta thash edhe një herë, një pik ujë në një shkretëtir. Dhe unë besoj që duhet ta ndihmojmë gjithë njerëzit me një lloj përgjegjshmërie, ndërgjegje për vendin, për të mirën, për të vërtetën, duhet ta ndihmojmë këtë model të rritet, mos ta shuajmë. Detyra juaj është kjo e para, ju që punoni këtë media, që keni qenë bashkëpunëtorë, por edhe ne të tjerëve që ju ndjekim apo ndërveprojmë ndonjëherë domosdoshmë. Unë besoj është amaneti më I madh që mund t'i mbajmë këtë njeriu. Të mbajmë fort këtë model. Nuk them kot, janë fjalët nga njëherë në momentet të vështira me lëhem në për njerëzit që kanë dhimbje dhe që janë në peshën e dhimbjes. Shikoni, do të rikthehemi edhe një herë, duke di pse pas kam sot një dëshirë të pafundme për t'ju kthyer postulatit jo prioritete politike, në cilën ne haheshim dhe grindeshim me Kasemin ai si shef edhe unë si moderator. Unë lexova dy pasazhe të dy profesorëve të opozitës. Shikoni se çfarë thot një profesor I majorancës madje në majat e pushtetit. I referohem me Gramoz Rushit në mesazhin këshillues të tij, ndër të tjera. Do ta kujtojmë si një kontribues mendi hapur I konsolidimit të medias së lirë në shërbim të interesit publik dhe qytetar, si një sfidant I vështirësive për t'ju përkushtuar vendit, shoqërisë dhe qytetarëve. Është një pasazh që nëse do t'ju thoja do ta shikonit që është në thelbin e të gjitha ose të 90% të mesazheve që kam marrë ose që janë transmetuar sot nga të gjitha anët. Majt, djathë, të qëndrës majt. Është një pasazh që ecën paralel nga një mesazh ke tjetri. Dhe jo, më besoni, jo rastësisht. Jo rastësisht sepse ADN-ja e faxnews-it në këto tre vite të bebelushit faxnews, sepse bebelush një ekran tre vjeçar, në raport me një ekran 13 vjeçar, 20 vjeçar, 23 vjeçar. E pra, ADN-ja e këti ekranit të vogël, e kësaj shtëpie të vogël, dhomë kuzhinë, nëse do një garsonjerë, pse jo, vion të mbetet, ajo që është thënë, atë që e kam hasur, tek një mesazh I Berishës, tek një mesazh I Lulzimbashës, tek një mesazh I Agron Dukës, tek një mesazh I Ervin Bushatit që sapo ishte, mua po edhe tek mesazhi që sapo lexova I Gramoz Rushit. E pra, ky është një aset. Është një aset që do donin ta kishin, unë besoj, edhe shumë si vlezër, në pronar media është të Kasemit. Pra, kur mesazhe nga të gjitha anët e politikës pikëzohen në një shtrat, dhe shtrati në këtë rast është kontribues mendje hapur I konsolidimit të medias lirë, në shërbim, mos harroni, në shërbim të interesit publik dhe qytetar të qytetarit të thjeshtë. Kërkoj pra ndjes për këtë përshtjate. Po, Kreshnik, e di pse insistoj të kjo? Dhe ju rastësisht mora disa mesaje majtas djathtas të tjera tjera. Sepse realisht kjo, dhe unë jam I lumtur që është kjo, ADN-ja I një ekrani. Kur jenë në funksion të njerëzve që nuk kanë zë. Është edhe misioni një ekrani. Bravo. Dhe brenda një ter informativ, që nuk është I pakët këtu kene, absolutisht. Arin gjen një dritë, absolutely, që është në fillimet e saj. Sot është dritë, nesër mund të bëhet projektor. Po. Okej. Se kërkoj ndjesë këtë ndërpik. Jo, rëndësi ka modeli, rezi unë këtë thash, ne mbase me këtë hikjen, Kasemi e bëri mbase edhe këtë të... Dhe duke hikur e bëri një shërbim tjetër. Në bëri të gjithë të shohim diçka që mendonim që ishte aty, po në fakt edhe nuk është, humbet. Ky model I faxnews-it, duhet shërbej si një debat qytetar, intelektual, iluminist në vënd përdoni, mbi rolin që ka aji ekrani atje, mbi ndikimi që ka aji ekrani atje, dhe sa e rëndësishme është që aji ekrani atje, të jetë I dedikuar një parimi të vërtetës, jo pushtetit, jo financës, jo presionit, por të vërtetës. Unë jam dëshmitar, unë jam një ndër qindra e mira dëshmitar që kanë hyrë e kanë dalë nga këtë televizion, që ky ekran
mund kishte, karigja mund të lëviste pak, mikrofonin ndonjëherë të prishej, por ishe ti I sigurt që kur vjen në faks do thoje lirshëm, pa të ndërprer, pa të manipuluar, pa të penguar, të vërtetën tënde. Dhe ishe I lirë se si do ta përçoje, ashtu do transmetohet edhe te publiku. Dhe ky model njerisht po e rithem është një pik ujë në një shkretëtir të madhe që kemi. Ne kemi televizione super luksoze, super moderne. Por ky model mungon. Dhe unë prandaj them që nëse ka një amanet që duhet I mbajmë ti njeriu, është pikërisht ky modeli të mbrohet. Të kthehet në sfidus për modelet. Unë jam I bindur ta them fundit mase po flas hashpër. Sot përpara Kasembelliut shumë drejtues media super moderne duhet të turpërohen. Sot nga I majti djat, parti pa parti, I varfër I pasur, njerëz u ka dhëmbur. Mbas u ka dhëmbur dhe njerëz që nuk e njihnin më Kasem. Por dhëm ky modeli I lirisë, ky modeli I vërtetës, kaq të lehtë për të përcjell. Dhe ky është një model, një pasqyrë ku të gjithë mund ta shohin veten, dhe duke parë veten mund të kuptojë se sa shëmtohemi apo sa shëmtohemi më njëherë. Kreshnik, falenderoj realisht fort edhe publikisht. Po, përpara se të them faleminderit që ishe me mua, çfarë kohë jemi duke jetuar? Çfarë është kjo kohë idiote, surreale, e cila duket sikur po na vë poshtë? Sot na ikën një mik, dje na ikën një afërt. Çfarë është? Është një sfidë. Unë mendoj që rezi kjo është një sfidë e madhe për njerëzimin. Sfida madhe për njerëzimin nuk është si çdo krizë që ka kaluar njerëzimi. Është një dimension I ri, një dimension që ne nuk e shmangim dot. Çdo ditë mësojmë dikë që e njohim apo dikush që e njeh dikë që largohet. Të gjithë jemi nën këtë rrezik. Dhe unë mendoj që është një krizë në botë që do ndryshojë thelbësisht botën. Unë jam njëri që besoj në Zot dhe mendoj që krizat e tilla, apo të këqia të tilla në botë, vinë edhe si ndëshkime. Kur ajo e keqja jonë, kur ajo I çnjër zikullëku jonë... është një lloj çmimi që po merë tani... Exakt. Pra, kur fillojmë degradojmë, kur bëjmë më pak njërës, kur fillojmë harrojmë se në fund fundit jemi njërës dhe duhet të duhemi, pastaj dhe të urejemi, dhe këto janë ndëshkime që vinë nga I plot fuqishmi. Unë jam besimtar dhe e besoj edhe këtë gjë. Unë mendoj që pas kësaj krize, në mënyrë absolute, bota jonë dhe ne do të jemi shumë të ndryshëm nga para kësaj krize. Kreshnik, të falenderoj për fjalët, falenderoj për prezencën. Ngushëllime prezencën... gjithë juve, ma leo dhe këtë rritin, ngushëllime gjithë ju që keni punuar afër me të, në radhë të parë dhe më të veçantë, familjes të janë orë të vështira, por mbase të gjithë bashkë duke mbajtur këtë dhimbje, do ta bëjmë më të lehtë edhe për ta. Kjo isha duke thënë, të falenderoj për prezencën, sepse prezenca jote, prezenca e atij që ishte para teje, prezenca e atij që do të jetë pas teje, është, unë do ta quaja si një krah që zgjatet në këto momente të vështira të një familje televizive. Është një supë që vjet për të thënë që, shikoni, ne ju jemi këtu. Ne ju jemi pranë të majtë dhe të djathtë, sepse ne si familje, ai ekran I vogël ka qenë pranë të majtëve dhe të djathtëve, njerëzve të thjeshtë, njerëzve pa emër, por me halle. E pra, shikoni se si kthehet në një moment të caktuar, në mënyrë masive, ai shërbim që u bën dikujt dikur. Kthimi është prezenca e një të djathti që ndoqi prezencën e një të majti. Kthimi është prezenca e atij njeriu që nuk ka një emër publik, por që vjen këtu dhe jep kraun e ti në këtë ditë vështirë të një familje televizive, si kundrësh kjo jonë asot. Falendur edhe njërë. Ma dje, përveç se krahaut për të mbajtur dhimbjen, për I them dhe njërë e konsideroj ardhjen sot si një privileq që më bëhet për të shprehur mirë njohje në mënyrë publike të gjithë juve, familjes faktit, dhe sidomos ati që sot mungon fizikisht mes nesh, E Kasem, Hysenbelliu. Falenderoj edhe njëherë, isha me Kreshnik Collakun, një figurë e njohur e Partisë Demokratike, një mik I ekraneve të televizioneve, një mik I im personal dhe I studioveve të mia, kudo ku kam qenë. Mirë. Ndërkohë, I dhemi një material përgatitur nga redaksia e lajmeve këtu në Fax News dhe më pas rikthehemi sërish me njerëz të tjerë, me miq, me dashamirës, me njërës të thjesht, me njërës nga politika, që janë sot
në dhimbjen e madhe të logos faksionse. Ndjekim të reagjit.